Komuna Ulqinit edhe këtë vit ka hapur konkursin e bursës për studentët e daluar. Konkursi është hapur nga data 28 dhjetori viti 2015 dhe do të qëndroj i hapur deri më datën 28 janar të këti viti. Sekretari për administratë dhe veprimtari shoqërore Ahmet Aloshi tha për televizionin Teuta se për të i gjendje së vështirë ekonomike në të cilën gjendet komuna Ulqinit, studentëve nuk do të umohohet kjo e drejt. Janë që tjetë student, që duhan tjenë student rajull që kanë registruar vitin, shkollor 2015-2016, që ka e notën mesatare nga viti i kaluar 9, gjithësisht për fakultetet pak ma, që ka e një shtërsi pak ma të malë gjatë studimit, të ishë fakulteti i miksis dhe fakulteti i nërtimtarizme atë arkitekturës, është 8.5. Mëna i duhet që ta kenë vendbanimin e përhershen me komunën tonë, tjenë shtetës normal të malit e zi, këto janë ata kushtet elementare kryesore, vjen numri i llogarisë rrjedhëse, pastaj një kopje e letrën ftimit ose të certifikatës së lindjes. Sipas përvojës që kemi nga vitet para prake, zakonisht na dalin diku rreth 32, 33 deri në 35 studentë dalluar, ashtu. Besoj që edhe këtë vit ndoshta numri i tyre nuk do të bijë, nëse bjen atëherë diçka tjetër. Mjetet të cilët parashihen, domethënë janë gjatë vitit kanë ndërgjegjë 9 muaj, praktik ka qenë që në mujt ju ndam nga 80 euro. Kështu që besoj që edhe pse i kemi këto shtërësit të cilët momentale, financiare të cilët moshtë e i dini, nuk unë për veti do të insistoj që mos të ullet kja bursë mojore në 80 euro, trajtohen ashtu si janë trajtuar ato edhe studentët para prak. E kur flasim për studentët para prak, sekretari Aloshi tha sa akoma janë në bërgjë ma ato student. Kë ka qenë problemi që e kemi vënuar këtë vit hapjen e konkursit për bursë të studentët daluar, fakti që ne nuk i kemi shlyer studentët të cilët kanë fituar vitin para prak, por t'ju them diçka më shumë herë ju përsëris edhe prindve edhe vetë studentëve që viti para prak janë prurë vendimet, dhe më thanë janë të nëshkruar dhe eshtë obligim i komunës që atyne, herë dhe kur do t'ju shlujmë atë borç që ju kemi, me që si jemi vënuar, por borçin me të borç, ato kanë fituar drejtën e vetë dhe kështë që do t'ju shlujmë edhe atyre. Të gjithë studentët pa dallim drejtimin e tyre, por që i plotësojnë kushtet e përmendura nga Sekretariati për Administratë dhe Veprimtari Shoqërore, duhet që të paraqiten deri me datën 28 janar.